Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, përmes një postimi në Facebook, ka thënë se antarësimi direkt në NATO i Kosovës do të sjellë kthesën e madhe. Për të realizuar këtë plan, ai ka kërkuar besimin e qytetarëve në procesin e ardhshëm zgjedhor që do të mbahet në fillim të vitit tjetër. Antarësimi direkt në NATO jo vetëm si aspirat, por dhe si proces përmes planit aksional do të sjellë kthesën e madhe për Kosovën, jo vetëm në siguri, por dhe në ekonomi, edhe në çdo sferë tjetër të jetës. Ju sigurojmë se do ta bëjmë realitet, nuk është vetë fjalë. Çdo herë kemi dëshmuar se mund ta bëjmë, ka shkruar ish kryeministri i Kosovës. Haradinaj gjithashtu ka përmendur shpesh antarësimin e përshpejtuar në NATO, megjithatë përkundër se ekziston një procedurë që mundëson antarësimin e përshpejtuar të shteteve, në rastin e Kosovës nuk është kaq e thjeshtë. Kosova nuk është as antare Partneritetit për Paqe, për shkak se 4 nga 31 shtetet antare nuk e njohin Kosovën si shtet. Ndryshe partitë politike ende nuk e kanë nisur fushatën për zgjedhjet parlamentare, të cilat janë caktuar më 9 shkurt 2025, por shumë prej liderëve kosovar kanë nisur të mobilizohen në kuadër të rutinës përgatitore për betejën zgjedhore. Kroacia ka nënshkruar një kontratë për blerjen e 6 dronëve papilot Bayraktar TB2 në vlerë 67 milion euro. Kjo kontratë është zyrtarizuar në Zagreb në fundjavë dhe vjen në një moment kur dronët e Turqisë kanë fituar reputacion të fortë në rajon, posaçërisht për shkak të efikasitetit sulmues dhe teknologjisë avancuar. Ministri i Mbrojtjes i Kroacisë ka deklaruar se Bayraktar TB2 është një sistem shumë i nevojshëm për ushtrinë kroate, i cili përveç operacioneve luftarake mund të monitoroj kalimin ilegal të kufirit dhe mund të përdoret gjithashtu edhe nga Ministria e Bujqësisë Kroacisë dhe Ministria e Planifikimit Hapsinor. Në vitet e fundit, dronët papilot të prodhimit turk kanë tërhequr vëmendjen e vendeve të vogla ballkanike, duke ndikuar edhe në dinamikën e sigurisë rajonale. Ministria e Mbrojtjes e Bosnjës e Hercegovinës gjithashtu aktualisht është duke negociuar blerjen e 6 bajraktarëve. E nëse shitja e bajraktarëve realizohet sipas planit, atëherë Bosnia dhe Hercegovina do të bëhet vendi 5 në rajon që do t'i posedoj dronët e sofistikuar luftarak të Turqisë. Bajraktarët tashmë janë në dispozicion të Kosovës, të Shqipërisë dhe Rumanisë. Kosova ka marrë dronë në korrik të vitit kaluar, por nuk është bërë e ditur sa prej tyre janë bërë pjesë e flotës së mjeteve ajrore papilot, ndërsa Shqipëria ka marrë në mars 2024, kurse Rumania në qershor të këtij viti. Serbia ka shprehur pakënaqësi ndaj Turqisë rreth shitjes së dronëve për fqinjet rajonal. Ajo ka qenë e interesuar për një kohë të gjatë në blerjen e bajraktarëve. Megjithatë, agjencitë turke të lajmeve kanë raportuar se Turqia ka refuzuar t'i shesë dronë Serbisë, kryesisht për shkak të kërcënimeve ndaj Kosovës. Unë besoj në pajtimin e rajonit Ballkanit, por jo në një narrativ që gjithmonë do sillte konflikte të reja politike dhe që synon të dëmtoj Serbinë dhe interesat kombëtare serbe. Kështu tha presidenti serb Aleksandar Vučić, duke u përgjigjur pyetjes se për krimet e kryera gjatë luftës në Srebrenicë, si dhe iniciativën e fundit të Bosnjës e Hercegovinës dhe disa vendeve në OKB për ta përcaktuar atë krim si gjenocid, presidenti serb tha se askush nuk e mohon atë që ndodhi në Srebrenicë. Unë kam qenë gjithmonë i gatshëm të pranoj se ishte një masakër e tmerrshme, tha Vučić dhe kujtoi se ai shkoi në Srebrenicë, u li kokën dhe bëri nderim për viktimat, por dhe se atje ishte sulmuar. Kur bëhet fjalë për cilësimin e kësaj masakre si gjenocid, Vučić tha se ajo ishte iniciuar nga gjermanët dhe boshnjakët në Kombet e Bashkuara si një iniciativë politike. I pyetur për të komentuar tubimin e madh të unitetit serb që mblodhi së bashku liderët serb këtë verë, jo vetëm nga Serbia, por dhe nga rajoni, Vučić theksoi se në takim është miratuar një deklaratë ku thuhet se populli serb është një entitet unik dhe se ky ishte një sinjal alarmi për shumë në rajon, sepse ata besojnë se ideologjia e Serbisë së Madhe është ende e pranishme. Kjo është një histori shumë fiktive e njerëzve që duan ta dëmtojnë Serbinë dhe interesat kombëtare serbe, theksoi Vučić duke shtuar se ai mbështet integritetin territorial të Bosnjës e Hercegovinës, duke përfshirë integritetin e Republika
Sërbska brenda Bosnjës. I pyetur për marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës, edhe nëse ai mendon se ekziston rreziku i një lufte të re, Vučić tha se në procesin e normalizimit të marrëdhënieve, Serbisë nuk ju kërkua njohje de facto e pavarësisë Kosovës, dhe se një gjë e tillë as nuk është shkruar dhe as nuk është thënë askund. Normalizim do të thotë që ne jetojmë në paqe, stabilitet, qetësi, të kemi fluks të lirë të mallrave, kapitaleve, njerëzve, shërbimeve, që të zhvillojmë ekonomitë tona, që të fillojmë të diskutojmë çështje të ndryshme dhe të përpiqemi të zgjidhim ato, ka deklaruar Vučić duke theksuar se paqja dhe stabiliteti në Kosovë është një pyetje për ata që hapën kutinë e Pandorës.